Mësuan të përkujdesen për lulet kur jetonin në emigrim pasi punonin me to, dhe më pas e sollën përvojën që morën në shtetin grek në vendin e tyre. Prej më shumë se 20 vitesh familia Manu nga Delvina kultivon rreth 10 lloje të ndryshme lulesh. Fillimisht në vitin 2003, kishte një serë të vogël të cilën vit pas viti nisën ta zgjerojnë duke e kthyer tashmë në një biznes të mirëfillt familjar. Administratorja Janeta pohon se këto bim duan shumë punë dhe një përkujdesje të veçantë. Ne na pëlqen shumë lulja dhe kemi punuar në Greqi në lule. Dhe ajo na ka shtyrë më tepër bukuria e saj që të vinim këtu dhe ta hapnim vetë në vendin tonë. Kemi qenë të parët, domethënë në zonën tonë që hapëm lulet. Dhe e pam që kishte edhe fitim dhe vazhduan. Duan shumë kujdes dhe duan që t'i rish domethënë si punë e fëmijës, t'i rish në kokë. Ma në pohon se për to kam mjaft kërkesa dhe se veç Delvinës i tregtojnë tashmë lulet edhe në dyqanin e tyre që kanë hapur në Sarand. Ne kemi marrë një dyqan në rrethin e Sarandës dhe vazhdojmë atje. Më përpara si fillim kemi filluar në tregun e Sarandës. Më pas morëm një dyqan dhe atje ne vazhdojmë. Ka qenë familja e parë që ka sjell këtë biznes në Delvin. Familja Mano pohon se mendon t'i zgjeroj sirat që ka me lule dhe në to të sjell edhe lloje të tjera bimësh.